Do me thonë, ky pas ka bo kurgjo keq. E pas ka majt fjallën. Dalin, nuk po të marrë vesh kurgjo. Kush e ka majt fjallën? Kush qka ka pas me na bo? Basi Gjafer na do neve. Kurgjo Mal, harroje. Kryesore ju ka kitë mirë. Na i ardhë me të marrë, po kur nuk na me të la vetë. Feride. Në nuk më lajnë me dalë prej këtu. Nuk e di a kam ju pa mu. Ama, edhe në kufë se nuk ju shëma. Dijeni që unë gjithmonë kam i pas në menën edhe në shpirtit. Dalin? Ti nuk i ke bë kërkuj keq, pse mos marrë më me neve? E, pej Feride. Mal, ti tash je rritë e kupton shumë qka. Duje fort motrën tonë. Mos e le kur vetë. Edhe unë e kam një vlla dikun. Ama i kur nuk erdh me më gjetë e me marrë me veti. Jo që nuk a dasht, po ku me dit ku është, që ju kam bo punt. Na tash do të mu përshëndet se vjen Gjanori. Jo, Dalin, nuk shkoj pa ty. Duhet, Feride, duhet. Ama, dijeni që unë gjithmonë ju kam dasht si me ju pas motër e vlla. As na kur nuk kena me të harru ty, Dalin.